Ai njëni një shqiptar të famshëm, Mohamed Nuhi, dietar i fes islame, i njohur me emrin Sheh Albani, lindi më 1914 në Shkodër. Imam Haji Nuhi Nejati ishte babai i tij. Sheh Albani emigron me familje në Damask, Siri, larguar nga regjimi sekularist i Ahmed Zogut. Sheh Albani mësoi gjuhën arabe dhe u bë hafiz i Kuranit. Biblioteka e Damaskut i dedikoi një dhomë të veçantë për studime në shkencën e hadithit. Ai burgose 2 herë nga autoritetet e atëhershme. Sheh Albani dha mësim në Lindën e Mesme, Spanjë dhe Angli. Ai publikoi 270 libra në fenë islame, si dhe dha mësim në Universitetin e Medinës, u dekorua me çmimin Nobel në arabi. Sot janë vetëm incizime me audio diç në Jordani në 1999. Lutu dhe i krenar për Imam Albanin.